një kombi vogël si Shqipëria, pavarësisht një histori të pasur, një lokacioni gjeografik gjithashtu shumë dëshiruar, jemi në Europë, me një klimë, me burime të jashtëzakonshme, ka fat që ka një partneritet, sigurisht si Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kemi biseduar disa herë, shumë diktator, shumë carist, shumë putinist, erdoganist, si do quhen ju, përdorin gjithmonë miqësitë me kombet e mëdha si një justifikim për të fshehur, ju e dini, shkeljet me drejtë e njeriut, shkeljet me liritë ekonomike, shkeljet e institucioneve, kështu me radhë. Dhe në kohën e Verhoxhës, njëri ishte Kina, njëri ishte Rusia, ju e dini, derisa përfunduam krejtë e izoluar e kështu me radhë. Është një deja vu. Gjithmonë liderat politik të cilët abuzojnë me kushtëshmërinë, me drejtat e njeriut, me gjithçka për të cilat ne luftojmë prej revolucioneve të emancipimit të qyteteve, të drejtave ekonomike, po fshihen gjithmonë mes, na ka thënë ai vllai i madh që këtë rast gjendet në Amerikë. Në fakt e kundërta ndodh gjithmonë. Gjithmonë sepse në fundfundit interesat e shteteve janë shpeshherë në të ndryshme me interesat e individëve, të vlerave. Dhe në këtë rast Edi Rama ka tentuar të abuzojë, të gënjejë, të manipulojë opinionin publik shqiptar duke thënë që shpeshherë nuk jam unë jam një, si ka thënë ai, një lider rajonal, unë jam një promotor i drejtave të njeriu duke pritur në Shqipëri intelektual, le ta quajmë kështu, nga Afganistani apo individ të opozitës iraniane për të më shkuar deri më tutje për promovimin e prindit 1, prindit 2, një agent përsëri internacionaliste. Në këtë drejtim, Edi Rama e përdorte Shtetet Bashkuara si një mburoj për të mbuluar gjithë këto gjëra, duke thënë unë po i bëj këto për ju, pavarësisht se has rezistencë në popullatën lokale. Konkluzioni është vetëm një: nuk mund të abuzohet me emrat e partneriteteve strategjike, kombëtare. Shqipëri-Amerikë, Shqipëri-Europë është një marrëdhënie e cila është historike, është shtetëformuese dhe ne nuk mund të lejojmë, ashtu si pala tjetër, nuk mund ta pranoj që një individ të abuzojë me këtë marrëdhënie që është shtetëformuese, shekullore.